Tashmë kanë kaluar dy vjet nga lufta e tmerrshme për supremacinë e nisur mes marinës, flotës së të shtatëve dhe piratëve të mjekërbardhit. Kjo është Rusukaina, një ishull me mot ekstrem në veri-perëndim të Amazon Lily. Raber! Ja ku jam! Erdha! Si Është gati për t'u nisur, Raber. Mund të nisesh kur të duash. Mrekulli! Shumë faleminderit. Oh, është vërtet i veçantë. Është bërë kapiteni i padiskutueshëm i ishullit. Por nga një anë, më vjen keq që jam bërë miku i tyre. Tani nuk ka kuptim që t'i ha. Duket të shijshëm. Nuk duhet të shqetësohesh, Raber. I kam përgatitur me kohë në anije pjatat e tua të përzgjedhura. Nuk do që të bëhem gruaja jote e mirë duke qenë se jam kaq e kujdesshme. Jo, harroje. Por shumë faleminderit për ushqimin. Oh, sa bukur, më pëlqen kur bën të fortin me mua. Rejli po të pret në atë, në archipelagun Sapoti, tashmë është larguar që këtu thuajse 6 muaj më parë. Po, pas një viti e gjysmë i kisha mësuar mirë bazat e stërvitjes. Tani më ka mbetur vetëm t'ju përshëndes juve si edhe këtë ishull. Mrekulli. Është koha që të nisem.